7 nëntori 2010 do të hyjë në historinë e shqiptarëve të Kanadas si një ditë e veçantë. Për herë të parë, me nismën dhe në ndrejtimin e një gazetareje kanadeze, u organizua një paraqitje e zgjeruar e gjestit madhor të shqiptarëve gjatë luftës së dytë botërore, shpëtimi i plot i ebrejve në Shqipëri. Mbrëmjen e së dielës së kaluar në Sala Caboto të Qendrës Italiane të Kulturës Columbus Center, zonja Vera Held me origjinë ebraike dhe ekipi i bashkëpunëtorëve të saj, i përbërë nga profesori i asociuar Saimir Lolja, përkthyesja Loreta Villiaris si dhe pasqyra shqiptare, sollën dëshmi dhe dëshmitar të shpëtimit më të madh që ka ndodhur në Europë para dhe gjatë luftës së dytë botërore. Përmes fakteve të vërtetuara, fotografive, pjesë dokumentarësh, si dhe çka është më e rëndësishmja përmes dëshmive të shpëtuarve dhe shpëtuesve, u soll një material i bollshëm, tërheqës, shpeshherë edhe i panjohur, por edhe prekës, që i ndihmoi të pranishmit të mësonin ose zgjeronin dijet e tyre mbi shpëtimin kolektiv të ebrejve në Shqipëri, që lidhet ngushtë me kodin shqiptar të nderit Besa. Salla e mbushur në përbërje të së cilës kishte po aq shqiptar sa dhe kanadez të origjinave të ndryshme, për gati 2 orë rresht ndoqi me vëmendje dhe respekt paraqitjen gojore dhe pamore të zonjës Held dhe zotit Lolja, si dhe fjalimet e mbajtura me radhë nga pasardhësit të shpëtuarve dhe shpëtuesve. Veprimtaria e titulluar Besa, shpëtimi i ebrejve prej shqiptarëve, organizohej në kuadrin e javës edukative mbi Holokaustin, që prej 30 vjetësh mbahet nga Federata e Bashkuara Ebraike për Toronton me qëllim sensibilizimin e opinionit publik mbi njërin nga masakrat më të mëdha që ka njohur njerëzimi. Në fillim, zonja Held, organizatore dhe një herëzi dhe moderatore, ftoi për përshëndetjen e rastit përfaqësuesen e Federatës së Bashkuara Ebraike për Greater Toronto Area, zonjën Charlotte Tesis. Në fjalën e saj, Tesis vlerësoi rolin e nismave të tilla dhe theksoi se krime të tilla si Holokausti nuk duhet të përsëriten kurrë. So that never again has true meaning. Mëtej, fjala ju dha konsullit të nderit të Shqipërisë për Toronton, zotit Gens Tirana, i cili i falenderoi organizatorët si dhe ngriti lart rolin e Besës si çelësi që ndihmon për të zbuluar atë që për shumë të huaj ka qenë dhe mbetet gjysmë enigmë. Strehimi dhe shpëtimi nga rreziku i shfarosjes i disa mijëra ebrejve që jetonin ose kalonin tranzit në Shqipëri. Në fund ai shprehu dëshirën se një ngjarje si kjo e 7 nëntorit do të arrijë të krijojë ura të reja komunikimi mes komunitetit shqiptar dhe atij ebraik që jeton në Kanada. It is also a great opportunity for both communities in Toronto, the Albanian and Jewish community, to celebrate together this beautiful moment in history on Holocaust Education Week, and will serve to our future generations to come to support each other in our great city. Pas fjalës së Gens Tiranës, organizatoria i njohu të pranishmit me grupin e punës, si dhe me rrethanat e kësaj nisme, së cilës i parapriu një udhëtim njohës në Shqipëri. Kontaktet e para të zonjës Vera Held kanë qenë me disa shqiptarë që jetojnë në zonën e Bathurst me Eglinton West, që quan në një bisedë televizive për emisionin Pasqyra shqiptare dhe deri te bileta falas që ju ofrua nga Sami Ademi i Sunny Shores Travel. Në vazhdim, fjala ju dha profesorit të asociuar zotit Saimir Lolja, i cili për disa vitesh ka dhënë një ndihmës të vyer në sistematizimin, përmbledhjen, zbulimin dhe analizimin e materialeve historike në lidhje me historinë e marrëdhënieve shqiptaro-ebraike, sidomos para dhe gjatë luftës së dytë botërore. Në fjalën e tij, ai bëri një paraqitje të plotë të shpëtimit dhe të formës në të cilën ky shpëtim u krye. Albania looks unique in this account because first, all Jews from different countries, many of them in Albania were non-Albanian citizens, were saved. Second, the Jewish population in Albania at the end of the war was much larger than before it. Third, Jews there did not suffer because Albanians everywhere in Southeast Europe took care of them. Lolja vuri theksin edhe te fakti që shpëtimi ishte i plot, i vazhdueshëm dhe me pjesëmarrjen e të gjithë grupeve shoqërore dhe fetare të shoqërisë shqiptare, përfshirë edhe qeverinë e asaj kohe. The salvation had its peak during the period of September 1943 until the end of 1944. During the time, dozens of thousands of Italian soldiers went into hiding and living with Albanian families. It was common for an Albanian family to have either Jews or Italians. Në fund, ai nënvizoi se në themel të këtij shpëtimi masiv qëndron Besa shqiptare,
Respekti dhe nderimi ndaj mikut, pa dallim nëse ky është vendas apo i huaj. Besa is sacred by the Kanun, the ancient protocol for the Albanian society. Only the concept of the guest does exist, not of that of the foreigner. Fjala e zotit Lolja u pasua nga një videoklip i bisedës së tij për emisionin Pasqyra Shqiptare, me njëherë pas hapjes së ekspozitës fotografike Besa në New York dhe Tiranë, ku zoti Lolja ka qenë i ftuar. Mbrëmja arriti një kulm të veçantë kur në skenë u ftuan pasardhës të shpëtuarve dhe shpëtuesve, para prirë nga një përmbledhje dokumentarësh televiziv, secili i sjell në këtë veprimtari me qëllim ilustrimin e historive të tyre vetjake. Në dokumentarin e parë tregohet historia e Moshe dhe Jacques Patinos dhe familjeve të tyre të shpëtuar nga një familje e varfër krutane gjatë dimrit të vitit 43-44, kur egërsia naziste ndaj ebrejve në Europë arriti kulmin. Andy Batino, një shqiptaro ebre i rritur në Izrael dhe Kanada, nipi i Moshe Batinos dhe djali i Viktorit, i njohur të pranishmit me historinë e të parëve të tij ebrej të ardhur në Shqipëri nga Janina rreth 120 vjet më parë. Mëtej, ai u ndal në rrethanat e vështira që u krijuan për ebrejt pas kapitullimit të Italisë fashiste dhe pushtimit të Shqipërisë nga ushtria gjermane. By 1943, Italy capitulated and the Nazis moved to Albania. The family migrated to the city of Kruja, and friends helped them to get new identities. So Chaim became Naim, Grandpa Moshe became Musa, and his brother Jacques became Yakub. Germans moved closer, and once more, friends helped the family to move further into the rural area of Vignol. For a brief period of time, they were actually able to go back to Durrës and Tirana, but were soon forced to go back into hiding. This time, they were taken in by the Metza family. Poor as they were, Hassan Metza and his wife Zenepi gave all they had to make these refugees feel home. They shared their tiny house and their spare food. They risked their lives and the lives of their children for 13 people they hardly knew. Në fund, Andy Batino, me një gojtari të pazakontë për një 15 vjeçar, solli një mesazh të rëndësishëm për bashkëmoshatarët e tij. It's not easy for my generation today to fully comprehend and appreciate the amount of courage and loyalty these simple people demonstrated. To understand, we need to remember and retell their stories. The stories of Albanian people who saved and protected the Jews during World War II. They were my grandfather's heroes, and now they're my heroes too. Thank you. Was he impressive? And he's only 15. Thank you, Andy. Pas Andy Batinos ishte radha e Admir Salillarit, një prej pasardhësve të shpëtuesve shqiptar, tashmë me banim në Kanada që prej më shumë se 10 vjetësh. Në tregimin e tij prekës, Salillari i njohu pjesëmarrësit me rolin e familjes së tij, përfshirë të jatin Mesudin, në shpëtimin e familjes së ebrejve të ish Jugosllavisë, Shmuel, Dorica dhe vajzës së tyre Bin Hajon. Mesud Salillari në ato vite punonjës i Hotel Dajtit në Tiranë, njihet me Shmuelin dhe familjen e tij, i ndihmon të vendosen në hotel dhe më vonë i strehon në shtëpinë e vet. Për arsye sigurie, çifti Shmuel dhe Dorica vendoset në një shtëpi tjetër tiranase, ndërsa vajzën e tyre Binën e lënë në kujdestarinë e Salillarëve për 3 vite me radhë. Cuci, siç do ta thërrisnin atë Salillarët me përgëdheli, u bë si fëmia e tyre. Pas luftës, sikurse edhe ebrejtë e tjerë në Shqipëri, edhe hajonët do të mundin të ktheheshin në vendlinjen e tyre dhe për disa vite me radhë deri në prishjen e Shqipërisë me Jugosllavinë, do të mbanin kontakte të rregullta me shpëtuesit e tyre Salillarët. Pas vitit 1949, hajonët dhe Salillarët i humbasin lidhjet dhe për gati 45 vjet, asnjëra dhe as tjetra palë nuk di asgjë për fatin e tjetrit. Por në vitin 1992, me ndihmën e ambasadorit finlandez për Jugosllavinë dhe Shqipërinë, më në fund kontakti do të rivendosej. A few months later, the phone rang in my father's apartment, and as he picks up the phone and says hello, I can see his hands starting to shake. His voice trembling, and his tears running down his face. It was Shmuel, Bato, on the other side of the line, now calling from Herzliya, Israel. It was a very emotional moment. Finally, they had found each other after 50 long-lasting years. Në fund të fjalës së tij, Admir Salillari theksoi: In closing, I would like to say that this is not only a remarkable story in itself, but it's also a reflection
of the whole Albanian culture and society. Over the years, I have asked the question to myself over and over and over and over again. Why did he do it? Why did he risk his own life to save somebody else? So far, I've been able to come up only with an answer. Besa. Ladies and gentlemen, thank you so much for your attention.